Tani është koha për intervista e javës. Detajet unë nuk dua t'i zbuloj, dojle ekskluzivitetin që e ka përgatit gazetarja jonë. Flovera hapdyer për të gjithë ata që kërkojnë stil, kreativitet dhe kujdes të veçantë për flokët e tyre. Ky është vendi ku talenti i stilistëve të dedikuar takon pasionin tuaj për pamjen perfekte. Kryeqytetit i është shtuar edhe një qendër e së bukurës, nga dy zonja të respektuara e me përvojë në këtë drejtim. Familjarët, kolegët e miqt erdhën për përhajr, duke dhuruar energji pozitive qysh tek dera. Nuk munguan as momentet e këndshme që shënohen përmes shkrepjes së fotografisë. Shikues të dashur të Nzomurësh, besoj që kretë të storje po ju pëlqejnë, që ka me shumë energji pozitive, po i pregalisëm në kas për ju. E tash u shkon për një storje tjetër, ku në fakt 2 në 1, vinë dy zonja shumë të respektuara që bukuria atyre edhe talenti shkrihet në një qendër të tillë të quajtur Flovera. Çka të ndodh në vazhdimsi dhe kush takoi pranë kamerës së Nzom, atë do të thojmë së bashku tani. Zonjat kanë hyrë me këmbën e djathtë e me vete i patën dhuratat si një vogëlsi për të festuar fillimin e këtij kapitulli të mrekullueshëm. Me qenë se na uruan mirëseardhje, tani është koha për një moment tejet emocional. Kolegët, që janë dhe mikesha të mira, e tashmë bashkëpunëtore në Flovera, të tregojnë më shumë rreth hapjes së këtij sallone. Kena punu gjatë bashk, edhe normal që shoqënia e mirë, edhe kena vendosë mu bo bashk, me hapë salonin tonë të ri, Flovera, edhe i na pajtu, na konë pajtimi 2 atë. Ato janë bërë bashk pas një periudhe të gjatë puna. Flora ka qenë për 14 vite pjesë e stafit të Shehollkat, ku dhe shprehet mirënjohëse që i ka takuar. Në ndërkohë, partnerja saj në biznes, Pranvera, ka përvojë shumë vjeçare në Podujev, teksa të Shehollkat ka punuar për 6 vite. Nzom ju sjell edhe disa informacione në lidhje me shërbimet që mund t'i gjeni këtu. Normal që shkojnë fenerimet, shatirat, premjet, ngjyrosjet. Sot mërim, qatë mërim me bo, dhe të bojmë. Po ne, a do t'jemi të mirëpritura me u bogati për emisione? Po normal, gjithsesi. Aja është. Kur të danje? Jeni të mirëseardhur. Për fund, na intereson me ditë se cili do të jetë misioni Flovera. Për gjitha. Mundi bukur, Mundi bukur, mundi mirë, mundi si në shpitone. Shkort. Edhe ne jemi ndjerë si në shtëpi duke kaluar momente të këndshme e takuar njerëz të dashur. Nzom ju lë në shoqëri të disa pamjeve ekskluzive nga hapja e këtij lokale. Shumë suksese për ju, zonja të nderuara!